Mirëse dhe përshëndetje nderuar miq, mirë se ju gjeni sot. Jemi drejt për drejt në Ora News, emisione përditshëm Ora Juaj, si çdo ditë nga hëna shtunë prej orës 7 deri në orën 9. Është e marrë sot data 2 nëntor, do të jemi pjesë parë me titujt e gazetave. Gazeta Shqiptare ka titull kryesor për sot, SPAK merr të pandehur Bashkiakun e Mallakastrës, PD pastrim politikës, denoncimi prokurorie e posaçme që Rim Ismailaj fshehu dënimin me burg për përleshje në Greqi. Kerim Ismailaj akuzohet për falsifikim të vulave, stampave ose formularve, reagon PD, akti mirëpritur, modeli politikanit gangster duhet zhbërë. E gjeni të plot në faqen 5. Pandemia meta autokratët ngjallën frikë dhe abuzuan u përdor ushtria, u vendosën shumë masa të rrepta të pajustifikuara shkencërisht. Presidenti në Rom mungesa e një protokolli të unifikuar teren për abuzimin me pushtetin. Në faqen 4, kushtet kryesore, lotaria amerikane dhe 8 ditë kohë për të aplikuar, ambasada ja se çfarë duhet, ja se çfarë mund t'ju skualifikoj. Në faqen 10, Ibrahimaj rritje 10% të ndihmës ekonomike për gjithë familjet. Ministra e Financave dhe Ekonomisë prezanton si do ndahet buxheti në arsim, shëndetësi e infrastrukturë, ndryshimin ndihmës për rreth 15.000 familje me 3 apo më shumë fëmijë. Në faqen 12, opinion e Edison Ypi nga Tirana në Roskovec, në faqen 20, opinion nga Ndriçim Kulla, Bilbilat e Kristofor Kolombit. Në faqen 21. Samiti i Kombeve të Bashkuara, konferenca OKB-s për klimën, Rama takon liderët botëror. Në faqen 5, përplasja trajtimi mësuesve me Covid, ndizë debati në komision me Sogerda Manastirliu dhe opozitës. Në faqen 10 dhe 11. Dokumentet ishtë të përdjekurit, financat japin edhe 2 muaj afat për 9800 përfituesit. Në faqen 22, këto dhe të tjera vinë plota në brendësit gazetës Shqiptare, shojmë ndërkohë për diçmën Telegraf. Bashki për qytetarët apo band Quislingësh. Ministria e Financave dhe Bashkit edhe Quisling po të kishin qenë. Nuk mund të ishin sjell ashtu me paratë e taksa paguesve dhe komunitetin rom egjiptian. Si u zhdukën 24.5 milion euro nga fondet për rehabilitimin e banesave dhe dosjet false të krijuara nga Bashkit. Joshe e familjeve rome me 15 deri në 30% të fondit nga firmat e ndërtimit, pa bërë asnjë merrementim. Ndërkohë që 45 kryebashkiak kanë firmosur preventivat për punime të plota. Në faqen 7. Serbët grisin flamurin kuqezi në ambasadën shqiptare në Beograd, ndërkohë që dy kryeministrat Rama e Vučić, në fakt Vučić është president, pini kafe në Glasgow një grup të rinj në orët e natës të së dielës në kryeqytetin serb, hoqën dhe grisën flamurin kuqezi. Foto dhe video që u shpërnda në rrjetet sociale dhe heshtja e krye diplomates Olta Gjaçka. Në faqen 5, zgjedhjet e 30 qershorit sot gjykata kushtetuese në orën 10 vendos për fatin e zgjedhjeve lokale, nga vendimi varet dekreti i metës. Në faqen 3, sot foltoria e Kamzës, mira qytetarët Kamzës pas Kuqanit, Fushkrujës, Vlorës, Vorës, Laprakës, ku vendojnë me liderin e tyre historik. Palinito ishë ushtarak i lartë, vjedhjet dhe grabitjet e thushme po bojnë kërdin, policia dhe policët ku shë di ku janë e me këpin. Në faqen 10, politika e ditës COVID-19, presidenti Meta dhe kreu i OBSH-s flasin për pandemin, kryeministri Rama takohet me homologun britanik Boris Johnson. PS propozon gjiknurin si bashkëkryetar të reformës zgjedhore, SPAK hapetimet për 13 call center mashtruan qytetarët e Bashkimit Evropian. Socialet dhe ekonomi VKM-ja që rikthejnë monopolet e miliardave të tenderave, legjitimohet prokurimi drejt për drejt për të gjitha shërbimet. Eurostat, 51% e shqiptarëve në varfëri, të parët në Europë, në faqen 7 dhe 9.
Dosier dhe histori. Rruga plot drit e tefta Tashkos nga Egjipti në Paris e Tiranë. Si PPSH kërkon dhe shkrimtarve të shkruanin kundër fes. Skifter Këllici, kur ungarezët u tradhuan nga perëndimi, shkrimet në faqen 16 dhe 22. Mjeshtri i madh Osman Mula, festivali Lulebor, një arritje këngës qytetare shkodrane, edicioni dha një shpresë se vlerat e këngës dhe artit do të lartësohen. Në faqen 13. Mozaik dhe aktualitet. Albana Vokshi replikën në Marasir Liu, propagandën bëjet e shkallët dhe kryeministrisë, ministra je pa edukatë. Në faqen 2. Angelina Xhala isha speaker e kryesore në RTS, por aparat televizori nuk kisha në shtëpinë time. Doresha e Zajev ja kandidatët që pritet zvendësojnë Zoran Zajev Braktisa dhe Open Balkan në Serbi në faqen 5 e gjenit plot. Opinion dhe koment kujtes ISSH-s barazoni pensionet nga Nonda Buxhuku, ekspert i sigurimeve shoqërore, divorci si metafizik e dashurisë së përmbysur nga doktor Gzim Tushi, sociolog, në faqen 8. Nuk shohim liberalen, lajmi kryesor për botimin e sotëm, s'ka konsensus për kushtetutën. Parlamenti hapi dje rrugnisje së procedurave për ndryshimet kushtetuese që synojnë zgjatjen e mandatit të dy institucioneve të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Deputetët e Partisë Demokratike praktikisht mbledhin që në fillim pasi nuk u mor parasysh kërkesa e tyre për bashkimin e dy nismave për ndryshimet kushtetuese. Në faqen 2 dhe 3, Vučić ta mbajmë apo ta shtymë takimin për Open Balkan. Zhvillimet pas zgjedhjeve lokale në Maqedoninë e Veriut e ka vënë në pikë pyetje këtë takim. Në faqen 5, 51% e shqiptarve janë të rrezikuar nga varfëria, shifra është publikuar nga Eurostat, më e larta në Europë. Në faqen 9, GKK merr pa ndehur kreun e bashkisë Mallakastrës. Editoriali Samir Imbron bëhet gazetarët. Dhe shkrimi për mbyllës koment, argumenti kundër sankcioneve ekonomike në faqen 6. Vjen me të radhës dhe të fundit, Gazeta Standard, lajmi kryesor për sot, raporti ndërmuës për rilindjen e mira publike në duart e oligarkëve, pabarazia shtohet, dështon taksa progresive, Eurostat 51% e shqiptarëve në rrezik në varfërie. Presidenti Jo Boshos vlerëson në rolin e metës, presidentin e Roma, autokratët, shfrytëzuan pandemin për të abuzuar me pushtetin. Në faqen 2, një vit më parë atentat djalit viktimës se ekzekutohet ish polici në Laç, Xhelan Reçi, u qëllua me armë nga dy persona në derën e dyqanit. Në faqen 9, vjen shkrimi plot. Deputeti e PD-s Albana Vokshi e mbështes thirrjen e kuvendit kombëtar, duhet respektuar statuti. Cyber trending. Me kërkesë të Holandës e Gjermanisë, pak hetim për 13 call center për mashtrim. Në faqen 7, opinion nga Gzim Saliu, glorifikimi një gjiknurit në PS, a e preti një difat si e i balës Bushadit Gjafajt. Për qajtë partijës socialiste, Gjafaj kundër shtyrjes së vetingut, ku ta dim se pas dy vitesh nuk kërkojnë shtyrjes sërish. Në faqen 4, u kalzua nga Partia Demokratike, SPAK mërë të pandehur kërë bashkjaku në Mallakastrës Ismailaj e dërgonë qështjen në gjykat. Protestat e 5 maj, banorët nuk lejojnë shembjen e banesave të tyre, projekti nuk është transparent. Në faqen 7, Balkani Habur, ike e Zajev nga treshja Vučić
pyet Ramën, ta ta bajmë, ata shtym takimin në Beograd. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishin përritur redaksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit. Kthehemi në studio. Ora është 7:13 minuta dhe ne vijmë programin me hapësirën televizive dedikuar telefonuesve në dy numrat. Kontakti 04-2344-720 dhe 069-600-7024 në të pjesë të parë të programit. Ora juaj për këtë të marrë datës 2 nëntor 2021. Në dimi së bashku deri në orën 8:55, ashtu si çdo ditë. Në fakt, ku ju mund bëni pjesë e emisionit përmes telefonatave, me dy numrat që i keni të afishuar në të djathtë të ekranëve tuaj, ashtu si kundër në ekran keni edhe faqen time të Instagramit Klodi Karaj, ku në çdo moment të ditës mund shkruani për çdo problem që ju keni, pyetje, paqartësi apo gjëra të kësaj natyre. Edhe njëherë 04-2344-720 dhe 069-600-7024. Kemi telefonatën e parë për sot, Nertil. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Alo? Alo, përshëndetje. Mirë, më shpejt mesazhet e telefonata, gjithsesi. Ju kujtoj që mund ta ndiqni në Ora News kanalin 43 në digital, në radio po ashtu mos harroni, edhe pse ju e keni me merak vet besoj në 96.7 MHz si edhe në live stream oranews.tv, tre format. Pra, që mund ndiqni jo vetëm emisionin, por edhe edicionet e lajmeve të përditësuara orë pasore me çdo informacion kundo që ndodh. 04-2344-720 dhe 069-600-7024, 7:15 minuta ora, kjo është pjesa e parë e programit Ora Juaj. Ka telefon Erdil? Alo, mirë mëngjes? Vonova unë. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë. Nga Italia. Po, ciao. Ciao. Ka dy pasaporta. Po. Tashi me 15 të ndorë do marrë në Shqipëri. Po. Qa mund bojë? Do marrë është vetëm një leje kalimi në polici. Ke policia ku mund jetoj? Po. Edhe, edhe vjen pa merak me pasaportën që ke. Po tjetët qa duhet? Asgjë. Pastaj gjërat e tjera do bësh tamponin aty. A, vetëm tamponin? Po. Vabbè, grazie mille, scusa per disturbo. Di niente. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Shkojmë me telefonat tjetër 04-2344-720 dhe 069-600-7024. Shpresoj të jeni zgjuar, edhe pse ishte pak e vështirë sot. Edhe me ndryshimin e orës, një sy ishte hapur, një sy ishte perënduar. Kemi telefon? Mirëmëngjesi. Halo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Po, Klodi, jam interesuar para 3-4 ditës. Për? Për një BKM që ka dalë këtu ke ishu zire me të një kërpysore, në rrasin e tërmetit. Po? Dhe nuk e di, nuk kam asë i përgjigje, sepse s'ke drejtë, se unë e dashtu me telefonin, po nuk e di si të zhurë. Qëfar BKM edhe njërë, se nuk e... Pra, për të seru edhe ja. Kër ha tërmeti, para 3 vjetës për e të shindëndorë, këtu ke ishu zinë në mekanike në shkozet të Tursit, ku vendosë një rreth në hartë, edhe ku shkosha të interesosha, a thosha që për punën e agresivi shpizme, dhe bo ka që vite që se kam maro këtë punë, më thoshin e zvendosë me përkëmë që të bëhet leje ndërtimi, të bëhet ndërtime për këto shpijet e pishëra. Kjo punë të shi është kalu në ishkënetën e Durësit dhe kanë të du ndërtimet. Kam pytu disa e më ka thanë që në tetor deli vëgëmoja dhe mund të fillojnë letrat. Në? Kur? Në nëntor? Shlarguar.
Nëse gjithë si unë përshosh që e kam për cilë si problem, dhe sa po të kem një sjarim, sepse pas kam edhe numërin tuaj për së ndjekësh nga televizori. Me gjitha to shkoj me telefonatën tjetër, mirë mëgjes. Alo? Mirë mëgjesi? Mirë mëgjesi, zotni. Mirë mëgjesi, zonjush. Mirë djena, o, sa zonjush e plak. Si e s'ka që? Mirë shumë. Po zëri televizorit, do të ambyll telefonin, ne? Po, më bërë dhe së të shumë. Si? Zë zëma, e kivi vuj bazë bashkë, ha? Cili bazë? Bastin e pensionit, do ma ja pishkafen se e fitova. U rrit pensioni? Jo, asu si të kisha. Po pse e fitove bastin atyre? Atyre se vun bastin, se do t'jap kafe, do të rritit në të pension. Po do të rritit, po unë nuk të thash datë. Ha? Unë nuk të thash datë, them. Me i nëndo, do i në fuqi. Jo. Të fitat, pyte në rtilin. Po unë nuk të, po nuk... Nuk e kam përbi të jabë me zemër, me shpirt kafe, nuk. Kur do vishme pi kafe? Po për te kësaj, po që nuk dhash datë, që është në një nëntorë, se u nuk e di këtë. Mire, e lejma të herë. Nuk dupton. E lejma, po mire, po të qëras... Ta ja pun t'ja dy. Kështu që të qëras pa bast. Zemra madhe. Të qëras pa bast. T'ja dy, t'keti. T'ja pun dy. Po jo pra jo, të them. Po pra. Unë thash që nuk humba bastin, jo se jo nga halli dhe frika për të paguar kafe ty. Por thjesht nuk doja që pagesa të jetë e fshehur pas bastit, do të jetë fshehur pas kënaqësisë. Pas nëse pa një asha burë se bën i 5000 lekë për sot apo ja. Ah, asi gjë. Sa bën njerëz zillëku do thot populli. Po. Leku shkon e vjen. Parashëndetit asgjë. Parashëndetit asgjë. Mirë ke qëndi? Parashëndetit. Mirë ke qëndi, besoj. Të shimiri janë, po me lëvizet shumë nuk munën. Se u bënë gje bana 3 muaj. 3 muaj që jem rëzuar. Po pra, ndaj të pyës, e di që jem rëzuar. Po, atë është 3 muaj. Do në 3 muaj, më sa mjekja. Po, ama 2000 lek që të susaj du në ditë. Ashtu, ha? Pa. Ke dhimbje? Kam dhimbje, brinje, shumë. Ajaj. Betëm që jetë, kamet nuk me dhamin. E rësishmë është edhe kjo. Pa. Hajde, zema, gjithë një qofë shumë. Por qafoj, falim deri shumë. Gjithë mirat. Edhe juve. Shkoj me telefonat tjetër, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zonjë. Alo. Po, urdhroni. Klodi, ndoja. Klodi, ja. Mirë mëgjes. Doja të pyesë që duha t'i kitë e fëmijët në Itali. Po? Janë me pasaport italiane, ta? Ja rezident. A, i ki dot. Si? I ki dot. Janë rezident, po them. Në rezident? Po, mund të shkoni. Qa më duhet? Të duhet tamponi, formulari online që do plotësohet dhe adresa ku do shkosh. Vete, pa problem. Po. Falemderit. Juve falemderit. 04-2344-720 dhe 069-600-7024 janë dyrmat e telefonit me cilë më bëni pjesë e programit edhe për sot. Shkoj me telefonat, mirë mëgjes. Urdhroni. Falemderit shumë. E dyta kisha një kërkis për gjithë gazetarët të kërkis televizioneve. Po. Të miren më shumë me problemet e popullit se sa me politik. Sa mi do ishte? Dhe me informacione pa vlerë. Po. E dyta. Mm-hmm. Nuk më vjen mirë që çdo gazetar se politikanët po e po ata janë vipa. Përdorin e anashkalojnë gjuhën shqipe në çdo moment. Mhm. Nuk ja dëshiroj popullit tim që ta humbasi gjuhën në çdo lloj forme. Po. Oh. Mm-hmm. E treta, dëshirojmë që dhe ne në përshatra kemi një vëmendje nga deputeti që e votojnë, nga qeveria e nga të tërë, sepse paguajnë taksa edhe nuk e dimë se ku shkojnë. Kur ikim për në shpithu e në qafën. Qartë. Lere me ku prishet koha.
nuk kem një lamp në rrug. Mm-hmm. Ju falenderoj. Faleminderit juve, dashur. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë me tjetrën, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me Klodin flas? Klodi jam. Jo, kam të një hallë, një po? Problem. Urdhroni. Kam të dy djem që punojnë në palas. Mm-hmm. Po keni gjuar këtë që i arrestuan. Po. Vërë në punojnë, si që jam, i kam fëmijë veç, vërë në punojnë, pa... Po. Nuk u jep siguracion, vetëm thjesht që vërë në punojnë, marë në atë mëndit, i 10.000 leka. Vërë në atje, punojnë nga 2 dit, i marë i fusë në bursë, e pas ka qenë objekti pa leje. Kam bërë 5 dit bursk. Edhe usonë edhe një moja, se soa kanë shputur, dhe më detyrim paraketje. Këta ku do vishë e fëmijë të lutem, se i kam... Më në vetëm të kërce bukës kur i thonë thjeshtë. Qartë. Po qfarë... Ku do të marëm, ku do të gjimë të dedonë? Animoni mundësisht me nëjë gazetara si u jebe mundësia i kve. Po përse janë arestuar, theti? Punonin atje, të ka ajo vanë, po nuk e zuna të madhi që bënde objektit, në palat, zuna këta që punon këshin ullur kokëve, në kur u vanë përsi për u tha qartë bëni. Po përdojmë. Po i një gabim, që gabim i kemi, po i falje, po ku e di unë, kush ma të regoj mua, a i sta të regoj në atë, i ke letrat e objekte asë i ke. E kuptova. Ok. Qështje drejtësie, dashur, faleminderit për telefonatën, po, shkojmë me si? Tjetër në 04-2344, 720 dhe 069, 670-24, ora, 7-25 minuta, telefonata për mëgjesi. Alo. Për shëtetje, është larguar, e kam bëllur, presin pak momente, po, sa po kam bëritur, mirë mëgjes? Po, gradi. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Unë, lidhëm që parë bashkë, pa nuk muarë për gjithë, lutëm. Nuk e di jam të gjojnë nga televizori, po thashe e pas kam për cilë rastin dhe presin për gjithë, sepse dhe numërin ta kam, sepse ralinja që parë. Ralinja, vlatë. Në momente dytë. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, po Klodi jam. Jam ajo zonja se kam marrë javën e parë. Por? Unë kam plot ujë këtu vend, sa herë bie shiun. Ai kanali që kam afër shtëpisë. Unë më fëmit në shprehje me kalori gjithësorë fëmit e mia. Edim, kërkon diës për vonesën zonjë, por thjesht kanë qenë gazetarë shumë ngarkuar këtë kohë dhe prandaj nuk na ka dalë koha për ta parë, por që do ta shojmë. Në kohë jemi akoma besoj. Faleminderit. Juve faleminderit. Shkojmë telefonat fundit për këtë pjesë nëse kemi shpejt e shpejt ndërtil. Mirëmëngjes. Nuk e kemi, presim pak çaste ose nëse edhe për pak shkon në 27 ne shkojmë reklama. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë, sepse pak sekonda ora është fikse 27 minuta dhe ne rikthehemi në pjesën e dytë. Flasim për ujin dhe për përgjegjësinë që ka secili prej jush në familje për të siguruar ujë të mirë, të pastër, me cilësi të mineralizuar, të shëndetshëm dhe të duhur për trupin tonë. Dhe këtë bën të mundur vetëm EcoSoft përmes pajisjes e cila funksionon me një mekanizëm për 6 filtrash, të cilët ndërrohen her pas here dhe nëse ju e keni tani më një pajisje të tillë, shikoni vetë se çfarë përmbajtje ka uji që ne konsumojmë çdo ditë dhe atëherë do ta kuptoni vërtet rëndësinë e të pasurit EcoSoft në shtëpinë tuaj për të filtruar dhe pasuruar me minerale ujin që vjen në rubinet atore. Do të keni të njëjtin ujë, vetëm do të shtohet një rubinet e vogël, e cila edhe në instalim është mjaft estetike, çka do të bëjë të mundur që ju të keni ujë të pastër, të mirë, pa pasur më merak për ta konsumuar dhe mbi të gjitha të shëndetshëm. Dhe gjitha kjo vjen me një vlerë për 350 lekë të vjetra në ditë. Imagjinoni sa pak, ne do të keni 100 litra gati ujë të filtruar në ditë dhe jo vetëm filtruar, por të shëndetshëm mbi të gjitha sepse është ujë njësoj si të ketë dalë nga burimi. Telefononi në 067-20-20-504 dhe shmangni stresin, shmangni lodhjen e të blerit ujë në për supermarkete
Dhe po ashtu daljet në orët e vona, se ndoshta keni arruar që të merrni. Faleminderit edhe sot për mbështetjen dhe mbi gjitha për ato se çfarë keni ofruar për ne. Rikthehemi telefonatave në 04-2344-720 dhe 06-89-670-24, ashtu si kundër mund të na shkruani, ose mund të vijoni të shkruani edhe në Instagram në faqen time, Klodi Karaj. Mirëmëngjes, telefonata. Alo? Alo? Po? Përshëndetje. Po, përshëndetje. Jam një zonjë nga Patosi. Mm-hmm. Bashorti im ka punuar në naftë nasëtar 40 vjetë. A dalë në pension në 2019. Mm-hmm. Kur doli plasoj moshën, ka qenë pa punë kur doli në pension, se u shkëput nga puna e shkurtuar. Dhe kur doli ligji që të dilin 60 vjeç në 2019 në korrik, kurse ky doli në nëndor pension, e përfiton në rrogat nga korriku deri në nëndor që ka dalë pension. Kur ka aplikuar zonj? Presuar në sigurime shoqërore. Kur ka aplikuar zonj? Si? Kur ka aplikuar zotëria për pension? Për pension ka dalë në 2019 në nëndor, plotsoi dhe moshën. Ka qenë pa punë. Po, çfarë, pse thoni në korrik tani? Në korrik doli ligji që do dini 60 vjeç. Jo. Yeah. Për statusin e naftarit flas, po statusin e kanë marr. Mhm. Uh-huh. Edhe ata që doli 60 vjeç e i morën rrogat nga korriku. Sepse kanë aplikuar. Plotsuan. Sepse kanë aplikuar në korrik. Bashkëshorti juaj aplikoi në korrik? Në korrik, bashkëshorti im plotsoi moshën se nuk kishin dalë akoma, vazhdonin punë ata që ishin në punë. Te sigurime shoqërore pas kësaj keni qenë zonj? Te sigurime shoqërore pas kësaj keni qenë dhe çfarë ju kanë thënë? Kam qenë dhe ka thënë do ta përfitojnë. Vajta prap, nuk më pritën. Më doli një vajzë atje, nuk u sqarova dot. Përse në fillim me drejtorin sa do t'i mini tha nga data që është miratuar ligji. Si e ka emrin bashkëshorti? Po pyet një çik të Emini. Unë me zotin Emini nuk kam kontakte për disa javë, shumë pak për disa gjëra personale, sepse nuk është në punë për momentin edhe për pak kohë. Me gjithë ato, si e ka emrin bashkëshorti juaj? Kujtim Bregu. Një moment. Kujtim Janqe Bregu. Babaj dhe njërë? Janqe Bregu. Janqe. Kujtim Janqe Bregu. E kujtore. Dhe nga telefononi, zonjë dhe njërë? Nga Patosi. Ok. Faleminderit. Faleminderit juve, dashur. Shkojmë telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirë se gjeta dhe unë. Sheka Lutz. Mirë shumë. Pa shumë e thonë drejtë në plot. Po. Kovdesi njërës, të s'kanë jetuar kur. Po, bra. Përshë se... E kuptoj se ka dy lloj, domethënë ka jetesë, ka dhe ekzistencë. Po s'ka jetu kur po vdesin. Të jetosh dhe të ekzistosh janë dy gjëra të ndryshme. Është tjetër gjë ajo. Po. Është tu janë shumë gjëra për të thonë. U bodë 24 ditë mushën 2 vit karatërmeti. Personalisht unë jam i kujdu. Akoma? Jo. Dhe që kam plan me t'i kujdu, e sa shof, si për të besim pra ona, si për shu, dhe arre klasim ne dhe dy, bashk, për të drejta që kemi nesë si qyretar. Dhe detyrime. E pra. Dhe ditë, po t'i vonosh, pagesat e ujtit, apo të drejtave, vje me kamatë. Po është edhi që ka i slek bosh, që mi që si e, po dhe kur ti e, qika, të plasë shpirë. Që si e me kamat. Dhe themi të ashtë që unë personalisht nuk besoj kjo dresia re. Pësës besoj, nuk bëhet dresia re me njës të vjetër. Dresia re bëhet me njës të ri, me gazetar të ri, me njës si që jeni ju, pa të bëqefi, nësë përse se temë të mund e tonë gjithë për ju.
Faleminderit. Lumë e inteligjent që ka, që, si ju ka dhe tjera. Nuk diskutojmë edhe i djali që dhe të sponsoj qa dit, për mua ishtë djali me rëdhushëm. Sebastian duke si që jemi. Po. Shumë i mirë. Shumë i mirë isha dhe. Pa tjetër. Vazhdoni, të punojmë së bashku Kloti dashur, për të asirë të Shqipërinë në normalitet. Se pos luftu neve, pos i dërëncum gjonat neve, pa tjetër. Pos, dhe këto do në shtypim, vazhdo shtyp, në shumë. Shqipëti, sa një gjonë këtu, që dhe përkraja sociale 35.000 lek, që me thonë drejën 35.000 lek, dhe për një gjopë e prishme e aditës. Po, e jo se bërë një gjotë modhe, se do thushë e bërë një gjotë modhe, sepse shminit e ngritë. Po, të bërë një gjotë. Kusë për të të njësë, për një të atashtë të të që përbëzi njësë se s'ka një të ura kurë. Shumë e drejtë. Po, e gjithë të njërat. Falimderit shumë. Shumë respekte për ty. Falimderit edhe për ju pashtu, falimderit shumë. Ditë mbarë, shkoj me tjetërën, mirë mëgjes. Urdoni. Përshëndetje. Urime për emisionin. Falenderoj. Unë një banorë në zonën e Laknasit, dhe kipi probleme me një linjë interurbane, Bërzull të janë. Po, të shfarë problemi keni? Këllot këto, gjitha vinë të pi, gjitha vinë, se disi se ta shtërgjë këtë shoferat, vinë kur dorë, s'kanë asë një lëjë kriteri, asë një lëjë rari, si mas tekave këtire. Vinë të pirë? Por, pirë nuk bëhet lafë që vinë pirë, po vinë kur të dorë. Kur vinë të pirë? Kur vinë të pirë, një telefon policisë aty që të dalin postoblok edhe t'i fluturojnë patentën se. Për sa do më këllat që të më nështë, nuk e di se si ta shpjegoj këta. Një që s'ka në rarë, po vinë kur të më një fjallë që ta shpjegoj me pekat e këtyne. Po, e kuptoj. Mërna musive, televizion, se vetëm ju një kundra qeverinë, se tjertë janë gjithë me qeverinë. Ska lidi, jo, nderuar, mos, nuk është termi duhuri, jeni kundër që ska lidi, nësë jemi as kundër qeverisë, as kundër opozitës, as kundër jush, ne jemi thjesht me të vërtetën dhe kaq, jemi me të vërtetën, do të thonë mundohemi të jemi me të vërtetën, se absolut nuk jemi. Okej, po kjo nuk na bën, kjo lloj qasjeje nuk na bën pro apo kundër dikujt. Më kupton? Nuk është se jemi kundër dikujt dhe pro dikujt. Thjesht mundohemi që ti parafrohemi të vërtetës me aq sa mundemi me faktet. Ne pranoj ngjitim këtë çështje me që ajo pro dhe kundër pasaj gjë tjetër. Megjithatë ju patjetër. Jini një mundësi për të reagu, jini një mundësi kurse ne nuk na nisë kush. E kuptova. Mirë, patjetër do ta përcjellim. Falenderoj shumë për telefonatën. 7:39 ora shkoj me tjetër telefonues. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zonj. Kisha një shqetësim për atë klinikën numër 9. Po? Aty është një korrupsion i gjallë. Aty shkon atje ma lënë në atë analizën për të bërë. Këtu e deri në 27 janar. Po, deri për 3 muaj njeri u vdes harrohet, si thonë. Pa pik në turbi parë, nuk e di pa pik këtë unë. Ke fillova të bëj gjullur ditë, dje unë. Fillova të bëj qikëtar do të ndjerë, ke Euronews, dhe digjoj një e matat tjetash. Fillova pas taj dy analizat, Milan Tashi. Dy analizat, Milan Tashi në jetor, me 5, me 7 në jetor. Kurse të tjera mi kalon 27 janarë. A bëhet kjo, e bëjmë për do të thonë që të marrësh në të vesh në për këto klinika private. Mira i që paska, dhe shkon. Pa e që s'ka. Po, fix. Ju, faleminderit se ju keni bërë punën tuaj, keni bërë dhe këto, po sigur tjetë e mirat vetëm veni aty në atë sajtë. Po, pa tjetër, shiko, kjo nuk do të thotë që ju nuk do të vazhdojnë denoncimet, se një gjë mund të transmetohet, mund të bëhet tani, por mund të jetë fenomen shqetësues edhe në të ardhmen, kështu që na duhet edhe ndihma juaj për të denoncuar rastet. Po, isha doktoresha e diabetit, e shkëllqyshme Matilda, doktoresha Matilda, po të temë një nuk e di prerë parë vajtë ati, po një doktoresha e shkëllqyshme, nuk e di qatë të temë, ti jenë të gjitha në shëmbu i në asaj doktoreshën. Në gjitha të falemderit. Në falemderoj edhe ju vezonj, falemderit për telefonatë dhe shqecimin që e bëtë publik, shkoj me telefonatë tjetër, mirë mëgjes. Alo. Alo, mirë mëgjes. Klodi. Klodi jam. Unë të isha të bëj një pytje. Po? Unë më ka dalë certifikata për nëpër shtëpis. Edhe kam bërë pagesën për para një muaj. Dhe akoma s'më kanë këthy për ligje për ta marë. Si për ta marë? Po ju thoni më ka dalë. Muarën? Jo, ju thoni më ka dalë. Qëfar do mërë një tani?
Jo, ka dal, por nuk kam ma duhet me marrë certifikatën. Po pse, shkoni mereni? Po nuk na... Aje, u shkëputur alinja. Nëse do jetë prapë fusim në transmetim, shkoj me telefonat tjetër, për një mëgjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëronizojmë, përshëndetje. Jam një qytetare nga Vlora. Po. Unë jam pensioniste. Mm-hmm. Uri im se kam bush akoma moshën e pensionit. Po. Edhe kemi problem për punën e këtyre dritave, se tani unë nuk e marrë dot atë kompensimin e dritave. Çfarë moshë ka bashkëshorti? Kur mbush moshën për dalë në pension? Edhe sa i duhen bashkëshorti për dalë në pension? Duhet një vit e gjysë, ma i 65 vjeç bën në 23-in. E kuptova. Tani ose do të prisni... Kompensimin e dritave nuk na i apin, se thot që kur të dal ai, duhet të vini se kur të mbush moshën, se ai nuk ka vite pune për të marrë pension. Po, kështu do të funksionojë. Nështë ekonomike s'kemi që ti paguajmë, tani jemi dy moshatar, po. Me qatë 116.000 lek pension që mora unë, edhe më shtuar dhe një... Diçka e vogël që ushtua në prill, më ka vajtur 120. Kompensimi për energjinë elektrike ju do ta merrni kur bashkëshorti juaj të dalë në pension, e dashur. Atëherë nuk lejohet po, përpara. Jo, nuk lejohet, por nuk. Atëherë do ta merr. Po, e di pse doja ta bëja këtë pyetje, se shikoj që thot për atë rritjen e energjisë elektrike, do përfitojnë familjet në nevojë. Po. Ka më në nevojë se çemi ne ndihmë ekonomike skemi zbet fjalë me një pension. Ajo është gjë tjetër, e dashur. Ajo është pjesë tjetër, s'ka lidhje me kompensimin direkt të energjisë, më kupton? Po. Këtë të kompensimin. Si? Ku mundet ta kërkoj këtë gjë, të më falësh që po të kërkoj shumë. Jo, nuk ka gjë. Kjo nuk është materializuar ende, nuk është bërë ende fakt. Megjithatë do të informoheni në vazhdimsi se si do të procedohet, por për pjesën e parë kur të mbush moshën për të dalë pension bashkëshorti do të merrni kompensimin, dakor? Gjithsesi faleminderit shumë për këtë. Po pse e thua gjithsesi zonj? Nuk të pëlqeu sqarimi? Apo ikë? Zonj? Dro. Pse e thatë gjithsesi them? Nuk të pëlqeu sqarimi apo çfarë? Jo, që të më sqarosh më shumë ti mua. Te ti faleminderit shumë për këtë. Jo, mendova se mos ndoshta të thash diçka të gabuar edhe, por që kështu funksionon domethënë. Jo, më vjen keq, absolutisht e respektoj. Mua këtë gjë më ka dhënë të sigurimet, por më tepër kisha këtë problem. E di, ke merakun që të kam thënë të saktë apo jo. Do japim ndihmë thoshte për familjet në nevojë, do shikohen për. Ajo ende nuk është materializuar si paketë, kështu që mos u shqetëso. Falenderoj shumë edhe një herë. Faleminderit. Në gjithë të mirat. Shkëmë telefonat tjetër, më mëgjesi. Alo? Alo, përshëndetje? Më mëgjesi. Përshëndetje. Jurojmë shëndetë të tyja e restavit. Falenderit, ule pak zërin e televizorit të lutem. Po. Po. Jam një pshatar nga zona e Mallakatrës. Mm-hmm. Edhe tani ka filluar zone e Ullirit, të me thëmë, berja e vajt e Ullirit. Edhe neve që shpjem Ullinja tjedhin për fabrikat, ja, i kanë bërë fabrikat, do me thëmë që na i kthejnë vajt gjysëm për gjysëm. Mm. Pra me një kujtal Ullinja, në rast e një kujtal Ullin do japi 17 apo 18 kile vaj, ata na japim 8-9 kile vaj. Edhe na thonë jo ka që nëzirë, jo ka që bëne. Do me thëmë, ju lutem, mëse ka mundësi të dëgoni ata, verifikoni, do me thëmë, sepse fabrikate janë bërë, do me thëmë, ka që korupture dhe ka që vjetarake, sa që i nere në këputë në mesë. Mm. Andaj ju lutem shumë për patë mundësi që të nëndimoni, do me thëmë, dërgoni të i verifikoni këto fabrika që nga, sepse shteti nere në kanë zirë, do me thëmë, jashtë lojë shteti nuk në mbron fare. Po si për shembull nuk ju mbron? Po nuk u verifikon asnjë gjë, e grep privat pikën, shpje ullirin atje, shpje 5 kujtal ullin, tjep sa i doj qefi ati, ato të kajtë në zori. Po ku hynë shteti këtu, se kuptoj? Po shteti nuk ka kontrol, kupton, shteti që nuk ka kontrol, ti kontroloj. Ore, shiko, ka fabrikat të tjera tjo, vetëm i fabrikë është? Po, këtu janë dy fabrika, po, në Malakatë. Po qojete fabrikat tjetër, mos e qonit e ka i? Nëse jeni sigur që... Një lojt janë të dyja.
Kanë të bëjnë një lloj, janë të dyja. Ata. Po më se kjo. Kemi hasur në vështërsi shumë shumë të madhe. Po pra po po. Zdi të them në këtë pjesë, duhet të jesh i sigurt që X kilogram apo kuintal ullin nxjerrin kaq vaj, dhe ata jo përgjysmojnë. Se ku e di ti se sa nxjerr ulliri për shembull? Jemi shumë të sigurt neve se vaj ulliri në këtë periudhë ulliri në nëndor tani. Ulliri është shumë i pjekur, edhe sa do pak që të japi, nuk bje në 4-15 se kur fundi ulliri tjepe. Neve jemi marrë me këtë punë edhe jemi zotë kësaj pune. Mirë po, ata që kanë bërë? Kanë bërë do me dhëmë dërhyrje në fabrikë edhe vajte krejnë edhe në tjetër. Qëti madhe. Okej, okay. Se kam ide se si mund të regulohet kjo ndërruar, se jam më thuaj si mund ju ndihmojmë një për shembull. Po, në përmjet gazetarëve të uaj... Si? Njerëzit atje që bëjnë t'i pyesin ta shikojnë gjendjen. Njerëzit, do të them, vjet harritëm sa deshe u zum, deshe u vram te fabrika. Deshe u vram njerëzit. Do të them, Krisi Kopaçja, pse kaq vaj, pse kaq kështu? Çudi madh. Ç'dish të them, ose ti jeni vet aty gjatë procesit të bërjes së vajit. Ku di unë si mund të zgjidhet një detaj që mund të jetë kjo. Pra ti jeni aty në momentin që merret sasia që ju keni çuar. Tjeni aty të pranishëm, të bini dakord me të që ne kemi dyshime që ju e bani vaj. Fabrikë madhe kalonë në përtubu, ata i kanë bërë sekret fabrikës në tëri, baroj koshi me ullinë, që një s'ka me ato të mere, thot. Po, po, e qartë, e qartë. Okej. Miri, ndërruar, falinderit për telefonatën. Shkoj me tjetërën në 04-2344-720 dhe 06-89. 670-24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, ndërruar, Klodi. Urdhroni, përshëndetje. Njëm këtë që ju shetsoj për të disajtën herë për të njëtim problemin në Saranda. Tam lidi me oshe e në faturojëm së ku jam biznes me gjithë edi, dhe dje u informova që gazetarja ka vetëm pak ditë që ka dalë në punë sepse i kështë ndodhë një fatkesi dhe prandaj nuk ju kështë marrë gazetarja në telefon. Edhe kolegët më thanë dje që pak ditë ka që ka dalë në punë, sepse edhe unë çudita, kam qenë në momentin e parë që kam përcjellur rastin tënd. Dhe ndaj të pyesja herë pas here që të ka marrë apo jo gazetari, ndërkohë kishte pasur një fatkeqësi në familje dhe prandaj nuk ju ka marrë në telefon. Urojmë më të mirë dhe gazetarës, sugjeroj që ndodhi. Faleminderit shumë. Sa më shpejt ti jete mundur do ta rregulloj. Këtu në Saranë nuk e kanë më bërë këta, këta e kanë bërë gjithë përpjekjet e tyre, e kanë verifikuar, kanë shkruar. Mos u shqetëso për këtë pjesë, do të mundohemi që ta zgjidhim. Vetëm në Tiranë. Do të mundohemi që ta zgjidhim, i dashur. Ju faleminderit. Faleminderit shumë edhe një herë, ndjes për vonesën, por jo çdo gjë ndonjëherë është në dorën tonë kështu në mënyrë të njerëz jemi dhe na ndodhin gjëra të tilla. Faleminderit. Shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Kemi kohë? Po. Alo. Mirëmëngjes. E Klodi flas. Klodi jam. Përshëndetje zotërinë. Përshëndetje. Mirë. Desha të pyes për diçka. Po. E kam gruan. E smurt, kam marrë disa herë në telefon. Dhe si përfundim jam dhora kenti. Mirë po duhet ta di. A përfitojmë këto ndim që ndim kjo e bashkisë? Jo kem kështu, nuk ka qenë e siguruar. A përfitojnë këto grupe njerëzish për drita, për ujë, për transport urban? Grupet e kujt, pra çfarë grupi? Po grupi i dytë është. Po me çfarë drejtohet? Me pagesë invaliditeti? Po, po. Po, dhe çfarë kërkoni ju? Çfarë përfitimesh? Po kjo nuk është e sigurisë, drejtohet nga bashkia. Po çu edhe? Si invalide. Po. Po nuk më kanë thonë se nuk përfitojnë këto çang të rimbursim dritash e ujte... A dhe rimbursimin e dritave e përfiton krye familjari. Dhe që kontrata e energjisë elektrike duhet jetë në emër të personi që aplikon. Ule pak zërin televizorit, lutem, ule. Po. Ule se nuk duhet. Pra, nëse kontrata e energjisë elektrike është në emërin tuaj, përfitimi, aplikimi bëhet në emërin tuaj. Po. Nëse është në emër të bashkëshortës, bëhet në emër të bashkëshortës. Pra, ky është kushti i parë dhe... thelbësor për aplikimin e përfitimit të kompensimit për energjinë elektrike. Më kupton? Nëse nuk është në emër të saj, nuk aplikon dot. Jo, në emër të saj nuk është për të kon, po normalisht është. Kanë thonë se nuk përfiton ajo se trajtohet nga bashkia. Domethënë kjo hiqet pra, nuk përfiton. Tjetër gjë çfarë kërkoni? Se kjo energjisë u hoq, domethënë që nuk përfiton. Tjetër? Këto kartë të invaliditetit që bëhen këto për
transport ato publik. Bën, ato bën nga sigurime shoqërore, për sa kohë trajtohet nga bashkia, edhe në këtë pjesë nuk e përfiton. Nuk e përfiton. Jo, sepse ajo është kompetencë e drejtë për drejtë e drejtorisë përgjithshme sigurimeve shoqërore. Mirë, falenderoj. Juve falenderoj. Ditë të mbar, shkoj me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjesi. Alo? Klodi? Urdhroni, zonjë. Alo? Po, përshëndetje. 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 Jam nga Rrethi i Bilishtit. Po. Ule zërin e televizorit. Kam aplikuar për ndihmë ekonomike si invalide. Kam aplikuar që në janar. Po. Vete në bashkia më thonë, pengojnë nga Tirana, të vinë kata për Tirane, nuk më kanë erë dhe akoma. Okej, okay. Do të prisni përgjigje, zonjë. Dërisa të mbërri përgjigje për të parë nëse është pozitive apo jo, ku kanë quar dokumentet për fajsuësit e institucionit lokal. Faleminderit, shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi? Po, Klodi jam. Jo, desha thjesht me të falenderu, se je një person shumë i mirë dhe ke shumë nerva qita që i sqaron njerëzit. Luma e familje, luma e o gru që t'ka atë roja i qunë, vetëm jetë gjatët mira pas. Shumë falenderit. Je shumë i mirë, pra ne të mora. Falenderit. Vetëm ka ishtë më hafë, se po të një gjojtë për ditë. Shumë falenderit. Ditë mba, gjithë juve dhe stafit ujtë. Falenderit, je shumë i mirë. Falenderit për telefonato, shkoj me tjetërën, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje. Mëngjes, përshëndetje, Klodi. Mëngjes. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Ja, ta ule pak. Po. Po tani, në regull? Nëse e keni ulu, në regull jemi. Po, të rrit për me emisionin. Shumë falenderit. Po, dhe shëtë bëjnë pytjen. Pa tjetër. Në gjua pare 3-4 ditë është tani, sigur do rritëm të pensionet. Po, kështu është tonë? Edhe po ndjohë diçka tjetër, sikur 6.000 lek thonte për qytetin, 2.500 lek për fshatin. Jo. Dësha treja tjetër nuk e kuptohë mirë. Nuk ka lidhje farë. Po, urda? Nuk është kështu, jo. Nuk e ti isi si është, po një lëvëritin që ishe bërë dhe 7 vjetër pension, përshemë një mami 8 vjetësarë në fshatin, 8 vjetësarë në qyteta, nuk ka një lojë kjo? E kuptova, atëre, rritja... Një kur 3 s'ka më fare, plejtë për ngelin vetëm, kësua në digjova, në një kërën në për ndajme, e kuptova. E kuptova, atëre, rritja apo indeksimi... Rritja apo indeksimi pensioneve, zotëri, nuk bëhet me vlerë në lek, pra si nga institucioni nuk del rritje me vlerë në lek, por del me përqindje. E kupton? Dhe është thonë që do ketë një rritje për 5%, dhe 5% që për ju, që keni X vlerën e pensionit, nuk është njësoj sa 5% që i një tjetëri që ka më pak, apo më shumë, kupton? Pra nuk bëhet me lek, po bëhet me përqindje, rritja. Po me përqindje, kuptoj, pra me përqindje, jërë thonë 5%, jërë 6, jërë 2.5. 2.5 është indeksimi, 5% që është rritja. Po, kështu ka morë, kështu formë për e jo, ende, duhet, besoj që edhe pak, jo, akoma. Do t'ju informojmë, pa merak. Kështu e ndiqova këte, për ne, me fshat ndryshe, qytet ndryshe, bërë i dalin, ta feme pasërti. Nese, do t'a shojmë kur të materializohet, d'akord? Mirë, falinderit. Falinderit dhe juve, shkëm me telefonat, fundit për këtë pjesë të dytë, mirë mëgjesi. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kaq kisha unë. Si kaq kishe? Faleminderit për ide, për respektin. Vetëm mirëmëngjes kishëm, ndërmend të thoje. Me të përshëndet ti si gazetar, jo për gjë. E kuptova, faleminderit që morët mundimin. Faleminderit, mirë pafshim. Okej. Okay. Kemi një tjetër në linjë ndër ditë? Hë? Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. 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 Po.
Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ju përshëndes. Faleminderit. Ty dhe Nertilin. Faleminderit. Edhe në emrin e Nertilit. E gjithë ju si staf. Faleminderit në emrin e stafit. Po? Po. Flisni. Kemi dhe ne një nga shpilit tona dhe në te ora. Këmo? Si? Kë keni? Po kemi një gazetarë atje. Po thuaj, a ka emër? Dhe që u duat të gjithve. A ka emër, thuaj? Ka. Po thuaj? Nertila Dosti. A, Nertila. Nertila është po. Diamanti ora njuzit. Edhe këshu ti Klodi të tërë të thonë, hajde të hamë në një drek, në një gjëkshu, pa unë do vi vetë atje të takoj. Hajde. E ti të më sargjohesh. Jo, jo, shkrejsi. Falimderi. Shuk, shuk. Do të kërkoja një kuptim, le të themi, por të gjithju përsa i përket pyetjeve mbi kushtet që duhet plotësosh për të shkuar në një vend të Bashkimit Evropian apo edhe më tej. Nëse për Italinë dhe Greqinë është më e thjeshtë për ta ditur sepse kemi njerëz miq të afër familjar atje që jetojnë dhe punojnë, nuk mund ta kemi të njëjtin informacion për çdo shtet. Dhe ajo që do t'u sugjeroja është që secili prej jush që vendos të shkojë diku në Holland për shembull apo në Spanjë apo në Norvegji në çdo vend të Evropës, besoj që dikush e pret në atë shtet. Dhe ky dikushi duhet pyes tek autoritetet e shtetit përkatës për kushtet e kalimit të shqiptarëve në atë vend që ta keni edhe më të sigurt për të prerë biletën dhe për të nisur dhe për të mos rrezikuar të digjni kot parat e biletës. Me Italinë dhe e thash edhe njëherë, dhe me Greqinë kemi më të thjesht për të ditur, sepse janë vende fqinje dhe na bën puna që edhe ti dim këto informacione, por me vendet e tjera ka kushte dhe specifika të ndryshme të cilat thuaj se ndryshojnë çdo ditë. Por vendet të ndryshme ka specifika dhe kushte ndryshme. Ndaj të afërmit që ju presin në vendet ku do të shkonit, pyesin tek autoritetet që të keni sigurt edhe udhëtimin. Shkoj me telefonat në 04-2344-720 dhe 069-670-24, por në shkruani dhe në ndishtni edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Mirë mëngjes telefonata. Mirë mëngjes i Klodi. Urdhro. Dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Alo. Po, ju dëgjoj, flisni. Alo. Flisni, mo. Po, Klodi. Po. Unë jam i banur që banur këtu të Don Bosco që është bërë kjo shkollare e Vaqen Zela. Bukur. Tu bëhet nami në makina, tishe treshe i parkojnë policia si gjo bazi, me zi po qëmë fëmijë në shkollë. E ti e ti e kam parësysh? Po e ti e parësysh, unë të kam qëllë dhe një video me një si parkojnë për zotësuare. Më ke qërë, se di, ku më ke qërë video? Te Messengeri. Ka ko? Që më ke quar apo jo? Po, ta kam quar, a shikoj, e makinat. E ishte dhe i makinë e shtetë. Jo, ka ko, them që ma ke dërguar apo tani? Jo, ta kam dërguar para 3 ditëve. 3 ditë, 4 ditë mund të kërë. Po, keni mundësi të dili njerë shikojnë që a bëndë në mëngjes. Pa tjetër. Faleminderi. Juve, faleminderi, ditë në barë, shkoj me telefona tjetër, në mëngjes. Alo? Alo? Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Flas nga Berati. Urdhroni, përshëndetje. Jemi banore në lagjen 30 dhjetori. Bashkia para 3 ditëve shtroi rrugën tonë që ishte e prishur. Këtu, në rrugën dytësore të pallateve. Po mire ka bërë? E bëri, po gjithë defekte, një shi i më të ra, aty është bërë pelgje. Ashtu, o? Po, është punuar pa cilësi, ndonë se i bëmë edhe vrejtje, punëtorve këshu, nuk na i vunë veshin. Sot aty nuk zbredot drejtë në gjollë. Ku, në cilën rrugë the dhe njëre bënë punime? Lagja 30 djetori. Berat. Lagja 30 djetori. Rruga Kostaj Gjokadziu. Okej. Okay. Po bi ta shojmë, zërë, që të themë. Ju falenderit për telefonatën.
Gjithë të mirat, shkojmë me tjetrën. Halo, përshëndetje. Është larguar. Pak çaste të presim. Se plasi. 04-234-4-720. Dhe 069-69-69-670-24. Jemi live, me që se nga shkruat pëse si jeni live sot. Okej, okay, ja, po ja u plasojmë dëshirën. Jemi në, në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj. Në ndishtë një aty dhe nga shkruani. Ne jemi dhe sugjerime, ide për do një emision në radio, thot Nertili. Pse jo? Alo, përshëndetje. Mi mëgjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si e ka lutju? Mirë shumë, po ju. Mirë, dy dhe, nuk mund foli edhe në. E nje atë që po fleta, po jo? Ja. Atë personin tjetër që po flete, njeha apo jo? Du flash me Klodi Karaj. Klodi Karaj është. Po. Ja. Dhe unë të them që nëse nuk e ulë zërin televizorit, unë do flas me një tjetër pastaj. Po, e kam ulë krejt. Po, urdhoni. Ja. Po. Unë ka 2 vjetë se ma prish shpija. Pse? Pri tërmetit. Dhe asë në arsye nuk në apin. Si arsye? Pa arsye ja është pra, u prish nga tërmetit. Qëfar arsye do ti? Së nuk në apin asë arsye me në bërë shpijet drej. Se kuptoj, nuk t'japin arsye për të bërë shtëpit? Ja, si lej arsye, ja si lej arsye. Na vujm të ashtë të treti dimen. Po qëfar arsye do një për t'ju bërë shpijin? E dira ma, aha. Po. Thamë si kush ka dy shti, si asin da me fmin, dhe të përfitojnë dy. Kuse, të shte thonë jo, bashkia në thotja. E, të va. Okej. Na, jena me bashkin e kryus. E, kuptova. Mirë. Faleminderit për telefonatën i ndërruar. Do shkojmë me telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, dashur Klodi. Mirëmëngjes i ndërruar. Desha të ngrej një shqetësi. Patjetër. Për të gjithë profesionistët është dhënë një urdhër që duhet të marrin vështetim në krye të 6 muajve që janë gjallë. Mhm. Turpim i madh që ndot në një vend si Shqipëria. Po? Se si mundet të zgjidhet kjo, kur personi nuk është këtu, po është jashtetit, është në Gjermani, në Suedi, në Zvicër. Me prokur të posaqme, edhe bën një person të tjetër. Po, a nuk është ullje e madhe për një person që t'i thuash, je gjalla, po je i dekur? Tani, më shumë se sa ullje është të pa vënd që tjetë ka qpesh, po se duhet tjetë ullje? Por që ullje më duke... Ullje detrimisht, kurse... Të pakten të bëhe njërë në vit. Të pakten. Por që për ullje nuk më duke, për mua. Më falë, banga mund të akruje këtë veprim në përmjet gjende civile. Uh-huh. A mund të bëhet kjo, mund të bëhet. Pa tjetër, më të gjitha mekanizmat ekziston, për sa ko është kështu? Unë disa herë e kam sugjeruar dhe kam gritur si problem, me aq sa kam pasur mundësi, por me sa duket. Kur të jem vetë në ndonjë nga këto institucionet edhe mund ta bëj. Shumë faleminderit. Ju faleminderit. Gjithë të mirat. I dashur, shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Ishte paraardhësi apo pasardhësi? Së qekje formë sot? Variant i B. Milan i luan sot apo nesër? Nesër. Po ke kohë që të mendosh për skemat. Shkoj me telefonat, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Ju urojmë për emisionin. Falinderit. Desha të ngrenja dy shqetësime më tepë. Marrë shkasna shumë telefonus, ngritje çmimesh, bukat, gjitha gjërat. Mhm. Mirë po, buka
e ka rënjën, do ta mbjedh grurin, do ta korrësh, do t'i jesh pleun, tër ato. Jo, jo do ta mbjellësh, do ta korrësh, do i hedhësh pleun, do ta mbjellësh, do i hedhësh pleun, pastaj do ta korrësh. Mbas e thash prapë, po do blihet pleu tani. Nga 5-16 që ishte kujtali pleut supra i thjesht, me fjalë, vati dy fishin. Ureja dy fishin. Logarit qarë ngritje, do me në qmimesh në total. Ta do t'i vlej dhe i vlera... Ida nga Londona, për shëndet. Po. Aha. Nja. Me fjalë. E kë dritat, do me thënë, duke ndjekur emisione tuaja, me fjalë, ajo që ka marë përse mu, shoqat që është, me fjalë, do të ngrejtë shmimi si mba së rajonit të është. Kështu që varet gjithmonë nga rajoni. Nga rajoni. Iku dhe kjo. Po, desha të them një diçka tjetër. Po, pa tjetër, më thuaj. Duke ngritur, do me thënë, zërin së tepërmi lagja aty në Tiranë. 5 maj, me të drejtë ata, ti nxjerrsh nga shtëpia në qell të hapur, pa e çlyer atë. Pa, ose ku do vënj, kush do vënj, bonus. Tal bonus i është ai. Do të thënë, liroje pallatin, do t'ja pris liroje pallatin, strehoje brenda, prishe pallatin. Vete ai përfaqësuesi i avokatit, ata janë lagje 5 maj, ajo thoshte lagje 4 maj. Nuk e di, mbase do ketë lagje 4 maj. Po, mos është lapsus siç the ti te gruri që më parë do ta korrësh, pastaj do i hedhësh pleun. A mund atyre nuk u lejo që të bëj një lapsus apo jo? Ja, puna se un mbas se kam atë shkollën e përshtatshme. Po, më tani ç'do të thon? Po, nëse përfaqësuesi avokatit postit, do të thani i Republikës së Jugut. Jo, i një rajoni. E qartë. Përshëndet. Gjithë mirë, faleminderit. Çfarë gjeti? Shkoj në telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, ju urinë për emision. Mirëmëngjes, faleminderit. Flas nga Telena. Po. Kam aplikuar të pasaportën nga data 28/29. Vajta dhe më thabë dhije, vajta dhije, dhe më vajtë tre herë të policia. Se policia asaja benet pun, edhe e zonjë, një zonjë që atje, ven e pika fe, ku je, e të adisa, jem atje, ven e atje, të përpër aplikimin, në si agjën parat, i agjën në pasaportën për një halë, e se agjën për qef. Tani për të kryer aplikimin shkove ti, apo për të rejshur pasaportën, se s'po e kuptoj? Jo, vajte për aplikimin, dhe pasaj, datë 29, dhije, se hem datë një, vajte në tha, hajde të heqë për pasaportën. Ajo aplikimin e policia s'kisha do tjetë të ka adista. Pasaj, aqë më keqë, i në drejtë ja në një orë, një të marë një në të adisë, gjithë punojtë e adisë, i vu kyshin në zyrëve, ja gjatë zyrëve e tje, edhe ikën. Pas një orë e gjysë më sëmi. Aplikove? E kemi gjysë orë e poshime drekta, në këtëra, pa pik autoriteti e punë styre, për punë styre njërë, se për parat. Normal. Po nëse aplikuat të paktën në fund? E aplikuava me efort me dëngjer me bëzën. Më në fund thuaj. Kam i tjetër, jemi në fshat jemi. Të plera dhe këto gjëra të bushia do vejnë fare në fund. Ka vajtu plera të dy fishe gjysën. Qartë. Që bushia da një, jo se nuk do të punojnë, nuk majnë do të plerat, nuk kanë të ardhë. A kuptova? Që të bëjnë këta vetën, zyrtar të marë paratë, që këtë për e tyre, më tutje jo. Po pra. Mirë. Po të falenderoj. Gjithë mira, zotri. Falenderit që i nuk ndjekur, e zarta mirë mëgjes, janë shumë. Gjithasi mund të ndishtë një live, jemi vazhdojnë transmitimi edhe aty, në platformë ti. Në faqen Instagramit, Klodi Karaj, mund të ndishtë një në rrjetin social, mund të shkruani për çdo lloj problemi, patjetër aty është e hapur mundësia për të gjithë. Presim telefonat, mirëmëngjes. Alo. Shlarguar. Kemi një të dytë. Alo.
kemi. Këtu përfundon në emision. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Flisni, ju lutem. Alo, mirë mëngjes. Alo. Ule pak zërin televizorit, të lutem. Flisni, zotëri, se e mbaruat ofertën. Po, Klodi. Po, urdhoni. Alo. Urdhëroni. Po, ule pra, ule zërin televizorit, që di e madhe. Jam një fermer këtu na... Ule zërin e televizorit. Jam një fermer këtu na Vlora. Po. Dhe nuk të gjoj, nuk më vjen zëri, nuk e di. Flisni, flisni, zotëri. Urdo? Flisni. E mbyllim, se me zët lartë televizorit, normal që nuk më dëgjoni, unë nuk e them kotë, që uleni sepse ju pëngon, për me sa duket, nuk doni. Shkoj me telefonat tjetër në rëtil, mi mëgjes. Alo, për shëndetje. Alo. Mi mëgjes. Mi mëngjesi. Urdhëroni. Jam i banori i lagjit Shëndërvej. Po. Ne vaktu në mes lagjit Shëndërvej përbani kanë lojrash. Bale me shpenzimesh. Ule zërin e televizorit, më ule, të lutem. Edhe... Ule pak zërin e televizorit. Edhe... Ja bale me shpenzimesh, atë. Alamet. Po, shpenzime janë ba, po, sheshi nuk shkon atje, janë mulu me muhet rrëthuse, muhet avlija që kanë shtyjë galet njerëzit, gjitha shesh që ka pas të lagjesë në nërbej mazalatje, shku në kufinin vendet, hape sheshi publik që ka qenë, ka qenë nezë në lagjesë në nërbej, gjitha shesh publik që ka qenë. Në kuptohë. Ato e zonë kanë zaptuhë, kanë ba themele për dyqane, kanë ba për muhet avlijash. Qartë. Këtë shqësim këshim nga lagjesën, gjitha e shpenzivje banë për fëmit, gjithë lagje me 20.000 banorës, ka i qëtë kanë lojnë është. Njime që përbënë dhe shefin se qënë dënë, se së ne prishin mujë në havlisë të ashtu në dënë të qënë kërë kam pas kufini. Gjithë të në majmë tokëneve, dalim në sheshe publikë, kusë nuk më e preferonë atë. Këtu këneve, Okej, okay, mirë, faleminderit që e përcollët. Gjithë mirat. 8:17 ora, shkoj me telefonues tjetër, mirëmëngjes. Një po një jo, a? Çudi e madhe në rtil. 04-234-4-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Po. Urdhëroni. Me... Klodi Karajn. Klodi, jam. Jemi nga Vlora. Urdhëroni, edhe qa pastaj se i nga Vlora? Edhe kishe një problem. Po. Urdo. Se me zi vjen edhe zëri. Po, më thuaj. Kishe një problem, jemi fermer në Vlorë. Aha. Edhe si fermer që jemi, kemi pre fatura 3 vjet në Bashkinë Selenic. Aha. Edhe nuk na japin zgjidhje, nuk na japin malet për shkak që kullosin. Nuk japin kullota? Po, nuk i japin. Po pse? Parat i kanë marë, po... Nuk i atën kullotat. Po pse nuk jau japin, qëfar ju thonë? Nuk asin gjë. Në bashkin e Vlorës, se? Venë në bashki, si, që asin gjë në thonë. Qëfar ju thonë, një sjarim jau japin, besoj? Po se linitin. Edhe nuk jetë asin gjë, nuk do vinë, thonë, edhe saj për cilën në djerën tim, edhe ikin. Okej, okay, do pjusim ne atëherë në bashkin e Selenicës. Shpesoj. Dakord? Faleminderit. Për telefonatën, parë një muaj pas në gazetë se 3 kategori pensionistësh ishin metalurgët, ishin minatorët dhe ishin avdëtarët do të përfitojnë shtesë pensioni 5000 lekë. Çfarë flitet? Nuk është tamam ashtu ajo. Është për disa kategori, por që është shumë specifike për të përfituar. Nuk është për gjitha profesionet në që janë përmendur aty, por duhen plotësuar disa kushte dhe rritja është deri në 5000 lekë. Është e vjetër si çështje. Telefonata, mirëmëngjes, përshëndetje. Në Klodin po flanë. Klodi jam. E unë kisha i problem. Po? Kam vajnë 38, qunin e vajnë 5 vjetë.
dhe në komunë Florë Tipër. Po. Ato kanë 2 vite që iki në këmbë, i thonë 50 minuta në këmbë të bëjmë kalamaj. Po pse? Po shkonin e shtatit, kemi probleme të një zangë. Po dakord, e kuptova këtë, po nuk ka transport që shkojnë këmbë? Nuk kam të jo transporti është, po kalamaj të nuk ve, nuk në i merë. Pse? Ashtu është puna. Si është puna ashtu? Dhe me drejtori i thot shkonin ke Durrësit, dhe në Dibër, aje Durrësit sa shkonin me një letër në Dibër, dhe më ndaj nuk gjemë zgjidhjen e vetë. A vjen furgoni aty për fëmijët e tjerë? Furgoni për fëmijët e tjerë vjen. Po pse nuk i merrën ata? Po 2 vite, i treti vit që po shkojnë fëmijët në këmbë. Po pse nuk i merr dhe fëmijët tuaj? Po fëmijët tonë nuk i merr se kshu kemi një zënk familjare, kupton? Me kë? Nuk flasim atë të furgonit. Ai. Edhe kshu, nuk jam kundra që bini fugon tjetër, ato ta kalojnë gjin tjetër, bëjmë zgjidhje, do thonin e gazetar në gjë. Ku ndodhet kjo? Ku e keni shtëpinë ju? Në Slatin. Në Slatin? Po, fshati Slatin, komuna Slove kap. Kush ka? Peshkopi. E pra se un Slatin di edhe një tjetër, por që kanë në Peshkopi. Po, në Slatin. Të pyesim zonë, nuk di ç'të them në këtë rast. Do thonin e gazetar në gjë, ta shikojnë vetë. U shkon fëmia nga fshati edhe atje zonë malore, Bibor. Po po, si ato do thoya, si ja bëni në dimër se me të bor me kafshë të egra pak rrezik. Sa do bëjmë në dimër, a do shkoj të shoqëroj babi, do i çoj fëmin. Po. Nuk gjeni çifti, ato merren me punë partish, tani nuk është punë partish, ato janë kalamaj dhe ne nuk jemi njerëz, kemi një drejtë dhe ne. E kuptova. Do ta përcjell shqetësimin tuaj. Faleminderit për telefonatën. Ndërkohë në Instagram për Gertin, duhet të shkoj te sigurimi shoqërore, babai, për të pyetur Gert, sepse janë disa specifika, siç e thash edhe një herë, që duhen plotësuar përpara se të përfitosh në këtë drejtim. 04-2344-720 dhe 069-670-24 na ndiqni live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj, ku mund ta shkruani edhe mesazhe apo komente. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zoj. Nga Rrosheni po flas. Po. A ka mundësi të bëj një pyetje? Pa tjetër, si jo. Tashi, në televizor po një gjimë ditë për ditë, bën një vaksinat e nga mosha 12-15 vjeç tashi. 16-10 vjeç. Pse nuk na dalim me nastjaru për shembull se të rritet për të rejat nuk kanë riprodhuese, hapin një defekt ansorte. Pse nuk dalin këto specialistët me shpjegu se nuk ka asnjë lloj shqetësime te kjo? Është ajo. Janë makrisore që ndikojnë tri të papën që nuk bëjnë vaksinë. Nuk ndikon fare, dashur, është thënë ajo pjesë, kështu që mos dëgjoni zërat e pakët që ju çmendin në këtë drejtim, se nuk ka asnjë lidhje. Se tash kjo është influencuar pakën këtë rritje, është janë disa zëra sporadik zonë që me sa duket po ja dalin për të çmendur njerëzit në këtë drejtim. Po, është ajo është mbi zëtru, tash me kat flasish aman. Patjetër, po, është shiko, e keqja injektohet më pak në mendjen e njerëzve. Injektohet më shumë në mendjen e njerëzve se sa e mira. Pra, nëse për të mirën duhet bësh shumë punë dhe mund për t'i arritur, mjafton që të bësh një të keqe dhe mbahet mend apo injektohet shpejt. Tashi vaksinat janë të bën fëmia sa lind dhe ne e qejmë të ti bën vaksinat. Tek njerëzit, kështu që nuk ndodh asgjë nga vaksina. Populli izraelit, pavarësisht se unë kam vajzën në shkollë të lartë ai e ka bën, pavarësisht. Mjafton të mendojmë që Izraeli ka filluar dozën e katërt. Dhe i jep përgjigje gjithçkaje në këtë drejtim. Inshallah, dakor, një shoh nuk na gjen gjë ose po për fëmijët e fare. Nuk ka asgjë. Faleminderit juve zonj. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje Klodi Iljesi. Përshëndetje. Klodi Iljesi. Mirëmëngjesi. Unë do të bëj një dinastim për kryetarin e bashkisë Enaliaj. Kamo. Të bëj dorëheqjen sa më parë. Pse? Se një korrupsion i madh i pa parë me Maliaj. Mhm. Klodi. Po. Sidomos të pensionistat njerë. Që pun ka bashkia me pensionistët? Nuk ka mundësit e pensionistat të vjedhja me madhe. Po që pun ka bashkia me pensionistët? Bashkia, kryetari bashkisë, tja përgjësi për ato gratë që punojnë atje, vjedhin pensionin. Po ku hynë bashkia të pensionet? Kam bërë një pension gjoja si familjar për të shuar shpi, bajna 2.000 lekë edhe nuk e qojnë për shpi, plus Klodi që marrin pensionin nuk japin faturat. I kërkon faturën e pensionit, që merë pensionit, të kam kësot. Hajde kur të duash. Ne kuptova. A tje nuk merët vesh, nuk se arrojsh do të njerë.
2000 lekësha e pensionit bëhet në shtëpi. Po. Plus të tja ku merë 5.000, në të pensionit 5.000, 6.000, 3.000, qaj njëri të lëri të moshuar, nuk i në mërën do të faturën se japin, nuk merët veçar bëhet. Në qartë. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit juve për telefonatën, shkojmë me tjetërën pa umurko. Alo, për shëndetit, mirë mëngjesi. Alo. O, Klon. Po. Mirë mëngjes. Ciao, Bella. Ma ndju jetën mua kjo, ule, kjo gazetari. Po s'ka faje që ti e ban ngritur, ule. E, unë ule e kisha, po s'fa një ngrit, isa shumë, po gjithë një ulur, ule. Ta një se di unë pëse t'ka thënë kështu, po ndoshta ke pasu ngritur zërin televizori dhe pa tjetër që. Jore, ulur e po ulur e kisha bërë dhe o ta ma, një sa shumë në mëzive jetën ti ule, ta shumë, po një ngrit, po ti ke kushtë të thotë kështu, pëse duhet ta presësh nga Nertili. E? Po besoj që kur je në shtëpi do të thot dikush ngrejë zërin e televizorit, s'ke pse pret nga Nertili. Po nuk sa vetëm për televizorin ai. A, se di unë tani çfarë flisni pra pas keniu, ne këtu jemi live. E poshtër, e poshtër ti. Si qesh? E ta gjosh ule. E gjova se një xham na ndan. A? Një xham na ndan, me dëgjova. Ti po shet televizor tani apo jo? A? Po shikon televizorin tani apo jo? Po shikoj, të shikoj dhe atje unë Instagram. Jo, po, apo shikon televizorin tani? Po shikoj, kam. Ja si duke mund dhe Nertili nga këtu domun. Na i bëni një plan të madh regjia, ju lutem. E? Ja shikoj se si duke mund dhe Nertili, ja. Ja ku jam unë këtu? Ja. Ti dukesh tani vetëm, ke dhe atë godën bëqjellin. Ja ku është edhe Nertili tani? Ja, ja ku dukemi të dy. Ne kemi kanë xhert prap, kanë xher mbrapa kokën me atë kapuçin e zitë. Ja, shikoj si dukemi ne një xham na ndan domethën. Ciao Nertil. Ti vedo. Ti vedo. Mi virtot. Në 38. Po po tha, në orën 3. Na kilot nuk që nga kjek në tili. Si, që atë bëri? Nga kilot, na kjek nuk që nga kjek në tili. Jo, është i shëndetshëm, nuk është i shëndosh. Se ka ndryshim. Dhe gjoti klot, ka një qupë në dajë o sunë, pa jo shumë e shëndosh. Po pra. Edhe sot a i shoki, grua ime të shonë 80 kile pa kokën, sot a i shë dhe kokën e ka shumë të pa. Me, ndjes, me kokën shko 100. Aje, jasë në gjithë. Pa kishte për kokën e vetaj apo të gruas? Po kur kalon mosha burra ta shumë bëj. Po, po. Edhe grat duket. Edhe grat jo më keq. Jo, edhe grat. Jo duket. Kur më jepin nervat mua? Pse ke nervat? Gjonti kur më jepi nerva do thuj na një gjë. Edhe ja kam gjetur atër e pjatave të kafes. Se ato nuk ashtu. Edhe më thot burri mua, aman të keqen vetë filxan të kafes më sëmi. Po bra. Të shumë ja pasionuar pas kafes. Vetë filxan të taj pa pjata të cuj e s'ka gjë. E guptova. Ora po shko në 28. E, po e pashën e pashë, ja po e shikoj e 27 është, po pra, ore reklamave. Po shkon, thashë në 27. Mora këshu me të papër. Mire, bore. Gjithë të mira, qao. Mire, qofshi mirë pashë. Faleminderit. Reklamar, i këthejmë pas pak në pjesën e 4 dhe të fundit e emisioni. Në ndishtni. Por, ndërko, mund të nashkruani dhe në Instagram në faqen ti me Klodi Karaj. Alo, për shëndetje. Alo, në gjithë. Urdroni. Gjojën e pishini. Po. Kam një problem, po e kam bërë, s'kam dashë të bëjë publike, e vajtë në bashki se më është djeku shtëpia e në fshati Lisnaj, ku më në preparim. Mm-hmm. Dhe kam vajtur dy jafë se e në bashki, e këto emergjenta që janë të këto, aty me thonë që s'ka kërëta emergjente, që të hemunë, ne kanë me lafe këshumë, kanë majtur asë i lojgjën. Po për qëfar, tani edhe një, për qëfar problemi këti? Si e ke problemi edhe një, zotri? Në është djekur shtëpia. Të është djekur, kur? Po bën një muaj, e ta. Dhe e kanë, ke profituar për në i kompensim në një? I kanë bërë gjitha këto, kanë vajtër e tja asë i gjën fare. Po qëfar të kanë thënë? Kanë dhënë në i mundësi në i shpresë? Asë i shpresë.
jo e ke pa letra, jo e ke shtëpi tjetër, jo s'është. A kuptova. Ta kam dhënë sqarimin atëherë, kuptova. Faleminderit, i nderuar. Gjithë të mirat, ora 8:31 minuta, shkojmë telefonata. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Është larguar. Pak çaste presim, ndërkohë vijmë të jemi live edhe në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, mund ta ndiqni dhe të komentoni për ose të shkruani mesazh për ndonjë problem që keni. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Unë desha të përshëndes që gjithë gazetarët, po dojë që jeni, bravo e qoftë, edhe urime dhe përmesonin. Faleminderit. Edhe jeni të papa me fjalë, ju të gjithë, po dojë që ndodhin gjithë. Edhe urime, gjithë. Shumë faleminderit. Jeni të papa. Faleminderit. Lodhe, dhe keni shumë sekrete, më shumë ju se sa shteti, për shembull, për që kujdesi për popullin. Faleminderit për fjalët. Pafshi, kalofshit mirë. Gjithë të mirat. Ditë të mbarë për ju. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Klodi. Urdhroni zonjë. Si e kaloni? Mirë shumë. Jam zonja e Kamas te po pasë presion. Nga edhe një herë, nga jeni zonjë? Nga Lushnja jemi. Po. Kam marrë shumë herë për punë aty te personi dhe i kam bërë kërkesë në Tiranë. Po çfarë pension? Ma ri kujto pak. Më keni kthyer asnjë pozicion. Po ndoshta kam kthyer dhe se ke dëgjuar, ma kujto pak. Po do? Ndoshta kam kthyer dhe nuk e ke dëgjuar, ma kujto pak. Kush jeni se të mbaj mend nga zëri? Jam Hatice Koloniani nga Lushnja. Po, si e ke problemin? Që kam 41 vite punë. Mhm. Edhe më ka dalë një pension që çfarë që kam folur. Po. Kërkesën e ke bërë për shqyrtim? Po, po, kam 3 muaj, që me datën të gjithë. E kuptoj. Do ta shoh në telefon nëse kam sqarimin apo jo dhe do ta përcjell patjetër. Faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Po. Klodi ndeshe. Klodi është. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Si kalove? Mirë shumë. A mund të them një qetësim të vogël? Po, patjetër thuaj. Për studentët? Po. A është kjo në instituti, kjo studentët atje dhe duan karta i të kështu për studentit, edhe nuk i pajisin. Pse? Nuk e di arsyen. Po, të pyesim. Ska karta identiteti, thonë. Kështu karta për studentët. Të pyesim, pra. Në institutë? Faleminderit. Në institutë, në Kamëz? Po. E kuptova. Faleminderit juve për telefonatë. Shkojmë me tjetërën, mirëmëngjes. Alo? Flisni, ju lutem. Alo, Klodi, me mua jeni? Po. Si shtë thash, jo, 21... Do t'a shonë në telefon të thashë, pse nuk mbyllet kur mbyllet? Pyetje sinqer, pse nuk mbyllet kur mbyllet? Okej, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes. Unë desha të ndryja një problem për punën e këtyre regjistrimit të studentëve, të maturantëve, Klodi. Po, më thuaj. Një kategori e caktuar si që dhe fëmijë im nuk e kanë kuptuar si duhet mënyrën e regjistrimit, e aplikimit në këtë portal. Dhe unë dhe aktualisht ju flas nga Ministria e Arsimit, jam kam porrit disa ditë tu që duhet marrë një informacion nga to që çdo bëhet. Po mirë, fëmia, djali apo vajza, të kontaktoj me shokët e tjerë. Po mi këta janë, nuk është se janë shumë, më kupton, edhe unë nuk kam patur mundësi të regjistrohem në privat, më kupton, pra nuk kanë aplikuar tek privati, në sistem sepse nuk e kanë ditur, ose pra nuk kanë fituar tek shtetërori dhe tek publiket në fjalë dhe po. Tani këta ngelën pa shkojmë ke privati për të regjistruar, thonë duhet kishit aplikuar të në sistem për këtë punë, pra që të mund të regjistroheshit edhe tek universitetet private. Kuptohet sipas kriterëve që ata kanë. Po s'ka problem, ku keni shkuar ju? Keni shkuar te universiteti privat dhe ju kanë thënë që duhet kishit aplikuar? Po, ne ka thënë që duhet kishit aplikuar në portal që të mund të regjistrohesh, ndryshe nuk regjistroheni. Pra dhe janë tani ditët po kalojnë dhe këto ministria u kam disa ditë sa që rri këtu edhe ta aktualisht. Ju po prisni përgjigje tani nga ministria? Po, sepse ato kanë thënë që duhet japi një leje ministria që të kenë mundësi të regjistrohen. Po, pra, po, sot ju keni ardhur, ju kanë lënë takim apo keni shkuar rastisht ndoshta do të. Unë kam disa ditë që rri këtu, mos i bëj të takoj ministrin sepse këto punoj që të sjapin asnjë përgjigje, po thjesht thon bëj një kërkesë, unë kam bërë një kërkesë me shkrim. Tash nuk jam unë, kemi universiteti privat ku unë shkova, ishin 11 vet.
Çudi e madhe që edhe te universiteti privat që unë shkova ishin 11 vjet me të njëjtin problem, pra që okay. Nuk e di. Do më duhet që të kuptuar si duhet. Të kuptova. Do më duhet që të pyes pas emisionit për ta parë më nga afër. Pra të lutem Lodi mund të bësh një sepse këtu as nuk ta thon dot njerëj as okay. Edhe kjo ministja dje un kam ndëtur deri në 12 skard në punë, domethënë nuk ishte këtu, ndoshta ka qenë një aktivitet. Do ta shohim. Faleminderit për telefonat. Të lutem sepse është një problem tani të ditën që tyrëm hapësirat e tjerëve. Faleminderit. Shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zonjë. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Nga Italia, ciao. Ciao. Dëgjo. Po. Për të matë ka bitë shumë. Aha. Edhe mundë të kete ka po natë. Nuk kam një shpjetë. Ndo shta ka rënë linja, po? Nuk ka... Edhe rasit të vjetë disa e unë të shpia kam dhe një skam, ajo shpia eshte pa banushme e kanë zjerë. Po, nga tërmeti. E, shkoj buri atje, të bashkia, të soro lasin, ku të vijë rata, nuk t'ja këmë përgjigje fare. Po mirë, nuk të dhenë asë që ta bësh vetë. Unë e bëj vetë, nuk të mjati lejnë e bëj vetë në zuri. A bënë dy vjetë. Në shkoj ma kje, po kanë s'kur t'ja ajo shpia, në banë përgjigje, i të këshu të vetë atash. Se në gjenë e kam vetë, asë ndihë shumë po gjojmë në përditë. E di, zonjë, ne kemi pyetur disa herë për rastet ngjashme si ky juaj. Po. Dhe përgjigjja që marrim nga institucionet është që çdo banesë e shpallur e rënduar në atë mas që nuk mund të banojë një familje aty, do të bëhet, do të rindërtohet. Por thjesht problemi është që nuk na jep askush një afat të përafërt, le të themi. Se kur do të fillojë procesi i rindërtimit. Ato i pagojnë të gjitha gjërat. Gjelbërimit e gjelbronat e gjithë qka, jeshilon. Po, ne këtë të më. Pa vash të drita, të ujtë, në regull, të gjitha, në të shiko gjelbërë, edhe kom qështë le këtëna. Po, sa mi regull tjesh, nuk kupton një rifare, nuk e di. Këtë drejtë, zonë, me gjitha të duhet të presim deri sa të të vendoset për të rindërtuar banesa juaj dhe jo vetëm. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Një minutë. Një minutë. Një minutë është shumë, zotëri? Pa. Po, vëdoni. Pa, më falë. Falë, të drejtë. Shumë njërë të thoni. Po? Unë jam Skënder e Durrës. Po, Skënder. Sa shef, më thonë drejtën, kemi një 2 mujë që nuk marëm të bonusët e që rrasë. Ne dhe që i vendemtore nga tërmetit. E dim, pati ka pasur vazhdimisht probleme me bashkinë e Durrësit. Disa herë kemi përcjell shqetësimi, po 2 muaj, sikur kishit 4 apo i morën 2. Jo, patëm për vetëm flas 2 muaj i kemi ne. E kuptova. Okej, okay, faleminderit zotri, faleminderit Skënder për telefonatën. E dim shqetësimin të vazhdueshëm, sidomos në bashkinë e Durrësit, dhe gjithmonë që kemi marrë denoncimet tuaja ne i kemi adresuar në bashki. Mirëmëngjes, telefonata tjetër. Alo. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Zem Renelën. O yll. Mirëmëngjes, na fillim me shëndet. Po ku jeti? Unë ja këtu, po të shikoj që ja kam gjënë orë 7. Asa bukë. Edhe se kam baruar kafën, sepse e mbaron kërë të mbaron emisioni juaj. A e mbaron me emisionin, ti tha se e mbaron me mua, se unë e pi pak shpet në fakt. Po mirë, ju me jeni në punë, jam pensioniste. E merë me Terezi. E marë me Terezi kërë të mbaron emisioni si Klodin. Si e kalon ditën, që bëndo një gjë interesante? Klod, unë jam pensioniste, kam një djalë që punon me elektroshtëpiake, edhe veterinja 3-4 orë të djali, sa bugur. Dhe pasaj merem ka gjera kështu të vogla, edhe kalon dita. Pra nuk mërzitesh është ideja? Edhe mërzitesh se kam qëtë 25 vjetë tregtare. 25 vjetë? Po. Bashkëshortin e ke? Jo, nuk e kam, për 7 vjetë që më kalen. Sa keqë? Po, o kredi, po se banë mendi që mu mjerë dhe në ato dritat e një të sashi këtu e këtu, tani në që se i ka me një lamë në varriza. Po, nuk e mbaj mund atërë, se nuk njëshim atëherëne.
Të zbërkinë në apërtia. Ta një jemi më shumë. E, ajo jam, unë, ajo po jam. Po djali, është i martuar? I martuar, kam, unë kam dy djemë, një kam në Itali, një kam këtu, është i martuar, ka tre vajza. Ti kesh me jetë. Falemderit, falemderit. E po mirë, paske, e paske shpin plot, pra. Plot e kam, plot, mashallah, plot. Bukuri fare. O të keke në në të sërën të klon, në ditë në barë, a ma në klon që që, jo, i kisha kësirë kogën nga gjadja, shikova në ekran, lësorën e që djeli, kristal. O, zot i ba, lërë e masë, do më kap syri, se isha smurë, sa di, do më smurë shprap, të lutë. E di, që ishe smurë, di. Po ja, po ke mashallah, mashallah, po prekurën. Nese, se bëjsh akasë, unë nuk i besoj këtë gjëra, kështu gjë. Gjithë të mirat, për qafime. Okej, okay, shko me telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Ule pak zërin televizorit të lutem, alo. Po, në kalën waiting, në pristin ju tani, 04-2344-720 dhe 069-600-724-822 ora, vijem të jemi live edhe në këto minutat në betura dhe në Instagram në profilin tim, Klodi Karaj. Mirë mëngjesi. Alo. Mirëmëngjes, ule pak zërin e televizorit, Klodi jam. Klodi, mirëmëngjes. Po. Me Korça të flas. Pe Korça jeme. A do bjerë borë sot në Korça? Po, vetëm të falenderoj. Po. Për sjelljen, për gjitha që ke. Unë jam qupë në Prenci. A, sa bugur. Dhe një vituaj dhe kam qenë një dasmë, ngrini shëndet për ty. Atje, në dasëm ngrini shëndet për ty, prandaj të uroj. Falinderit shumë. Ai, mirë pashë. Falinderit. Okej. Okay. Shkoj me telefonat tjetër, alo, mirë mëngjes. Shë larguar. Pse kështu, sot mërti? Alo, mirë mëngjes. Jeti këtë. Mirë mëngjesi. Ora ne kemi probleme, kemi të ndryshme të fokë, të kryesore, të erdi zimri, prap në zuri, po me ato rrugë, po me ato kanali bulluse. Nga po udhëton ti? Unë jam nga Durrësi. Po pra, po jenë makina, po në avion. Se ka një zhurmë aty, sigur jenë avion. E, po thejnë makinë, në gjëbisin direkt nga targa, kështu që nuk jenë makinë. Ja, më purë, jo. Po jetin. Po jo, ka i shpet. Po, këta shofi këta, se... Nuk shofin detyrimet që kanë nëjnësh, po shofin këto dënimet e ligjit që bëjmë ne kundrejt të tyre. Kapçat kapësh? E, kjo që ke, ka qitë kukull të një gjati. E ka shprej për vete. Ore, rrugët i kemi si me qenë po gjendje lufte. Po cilë rrugë për shembull? Kanale pulluse pa prek nga 20 vjetë. Po. Po cilë rrugë dhe kanale për shembull që ti shojmë nga afër? Po, ore, rrugë e lagjeve të mrenshme. Po të Durrësit? Të Durrësit, shandi rrogull Gjiri Largjit. Njësia ishëm. E qartë. Kanalet pulluse, se ne kemi fusha. Mirë që kanalet vadit se i guvera, nuk duhet më për dimër. Po pra. Sula një pëm, një metër kanalet. Po, dhe tani duhen se përmbyten tokat. Jo, këtu kene është të dërushme, se shërben edhe për vadit, edhe për pullim, edhe për vadit. Ami, nëse keni mbjellë oris, d'akord. Jo, shërben se është përros kodra dhe mbron... E, kuptova. ...pranurat e kodrave. E, kuptova. Super. Po, unë dhe t'jabim menim. Pa tjetër. Po, unë sëmë që avash, dhe boni se rolin e shtetit për e luni ju, se institucionës për na i hapin dyrt. Kurse ju i hapni telefonët pakëm, pa veni 100% institucionëve ju medjat, edhe qeveriet duhet... maj vetëm kryeministri sa për show. E, po, duhet nga votoni sa, për këtë. Sa për lubime, për prapa, për leksione, për... Po, pra, po, duhet nga votoni për këtë. Pa tjetër, huve. Po, ja, do më thënë në mendim personal, se cili kështu thot, pastaj kur vjen puna për t'i votuar, do votoni prap të vjetrit, jam shumë i sigurt. Asnjëherë gjithmonë populli do të shkojë nga areja. E, po, a ka shkuar nga areja në këto 30 vite asnjëherë? Jo, deri tash s'ka shkuar. E, pra, ndaj edhe unë nuk po rrezikoj. Të përshëndes, faleminderit që more. Gjithashtu, çao. Gjithë mirat, shëndet. Shkoj me telefonat tjetër, jemi në 10 minutat e fundit. Mirëmëngjesi.
Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Unë jam nga Pogradesi. Po. Edhe kam një shqetësim në fakt. Aha. Jam në pension. Po. Burr dhe grua. Po. Jam në rrethinat e Pogradesit. Të fshatra. Po. Po, afër Pogradesit. Po, që rësi ka? Edhe kombesimi dritave nuk na jepet plotësisht. Nuk është njësoj. Tokën nuk kemi. Nuk është njësoj ndërruar, pavarësisht. Urda? E kanë bërë këtë lloj ndarjeje, nuk e di se pse, nuk është njësoj sipër ata në qytet dhe në fshat. Po mirë, tash ja po të themi diçka. Po. Unë kur kam paguar sigurimet shoqërore, që kam paguar sigurimin vullnetar. Po. Që kam paguar, e kam paguar si qytetar. Nuk e kam paguar si fshatar. E kuptoj. Si fermer. E qartë, e qartë. Pse të mos mi jepet mua, për shembull? Edhe unë jam dakord me këtë pjesë, po kjo besoj që s'ka rëndësi pastaj. Po që thjesht për të qetësuar ju që kështu funksionon. Prandaj ishte ideja. Faleminderit për telefonatën, jemi në minutat e fundit. Nxitojmë pak me telefonues. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Përshëndetje, zotrim, mirë se erdhe. Po, desha të thoshja, nga të pedena ju ftasë. Po, urdhoni. Desha të qo flisja. Po. Neve që jemi pensionista, po jemi të kemi. A. Apo qofte nga ta që janë pa punë pare, që nuk marrin pare, nuk firmosin. Si do zvunsojt kjo punë e ushqimeve e shportës, kje qmimet janë gritur shumë të larta, nuk e përbabajnë do. Vështirë është, a? Shumë e vështirë. Shumë. Shumë e vështirë, nuk ja dalim do të një drejtus shteti, nuk ka dalë edhe të marri masat edhe të thosë se si do të me zvënsoj këto shmine. Dalim me 100.000 lek pension, qa do bëjmë dolajmë drita të uj, kablor, spitale, ilache, të drejtë. Nuk marrim do të ilachet. Këshu do jetë si me mua, këshu do jetojmë o të zotëri. Shumë e drejtë. Këshu do jetojmë neve. Kjo është Shqipëria, këta janë shteti, kjo është politika. Shqipëria është në një vend situatë, njerëzit nuk kanë bukur, nuk kanë bërë një listën që nga jugu në veri njerëzit një pjesë e njerëzve e marrin bukur me listë. E marrin bukur me listë. Pivoje, sidomos zonë jugut vuan shumë, ke edhe shumë nga zonë veriut që vuan shumë. Dhe ne marrin bukur, po shikojmë të stopje në të gjithë. Krimi është vrasje pjan. Shteti s'po bën asnjë gjë. Policia po vritën policë. Edhe nuk e mban njerë i përgjesin, lare qytetar, po ben aksidente, nuk kemi qetësin, nuk kemi rendin, nuk kemi shtetin, kështu do të ecim me morti zotri. Kuptova. Andaj unë bën një fifje që duhet ndryshoj rrënjësisht, duhet bëhet një reformë. Ndryshe nuk kam lidhje fare me politikat. Nuk unë dua që fëmijët e mi të jetojnë këtu, të punojnë këtu, të kenë vend pune, të kenë drejtësi, të kenë qetësi, të vend të blejmë në dyqan, jo me 100.000 lekë pension. Këta një dy na mashtrojnë, na gënjejnë, nda arrim vro Evropën, ne pa arrojnë, ne pa arrim gropën, jo Evropën. Këta po na groposin, këta po e shkatrojnë të vëndë. Qartë. Këta po e zbarosin këtë njënë të vëndë. Andaj, të qojtur këj popull nga gjumi. Normal, si po jetojnë, po jetojnë një pjesë, po jetojnë një pjesë e janë të lidhë pas politikës, janë në vëndet e punës. Edhe një pjesë vend firmosin, një pjesë pusin kartat gjatë janë në punë. Edhe rinë kapeneve, rinë këshu, nuk është ndoshtë të Shqipëria këshu. Njerëzit të parët të kanë rënë, kanë vënë jetën këtu, kanë derdhur gjakun, e shtarën e gjakë i vëndë, se qopë të Turku e qopë të Sërbi të e kërkonin të ndani Shqipërin, të ndani në dy pjesë. Edhe neve këtu po ngrien varezat, po ngrien dëshmorët grekë, që e kanë ardhë, edhe kanë vrarë 200 bura në Ormovitë. 200 bura dhe një falje grekët nuk kanë kërkuar. Nuk ka hequr ligjin e luftës. Greku na kërkon 12 milje, na kërkon tokat, na kërkon gazetë. Nëse u hapëm shumë ose kemi edhe telefonues të tjerë dashur. Po, unë të përshëndes. Falenderoj shumë që morët, patjetër që janë probleme që prekin shumë njerëz dhe meritojnë vëmendje. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë me tjetrën, jemi në 5 minuta të fundit. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mëngjesi. Mi mëngjes. Alo, mëngjesi. Po flisni, zotri? Jam një invalid nga bashkia Vaudajnë. Po. Dhe shtë pësë, unë jam invalid tesh. Unë kam edhe një formë në ekonomike.
trejtë me 3.000 lek, 30.000 lek. A kam drejtën 24 me 30.000 lek me këtë? Si? Si ishte pyetja? Pyetja. Pyetja është kjo. Unë jam invalid. Po jo pyetja, se këtë dëgjova. Merë atë, ke edhe 30.000 lek nga bashkia. Pyetja? Po. A kam drejtë ma shumë se jam 24? Jo. Është përcaktuar, jo s'ka lidhje me antarët. Jam 4 vetë. E kuptova, jo. Faleminderit. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Kemi. Flisni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhroni. Disa lidhje me mbledhjen e Komisionit të Ekonomisë i bëri dje. Po. Është turpshme për vendimin që duhet marrin për pensionistët në lidhje me ngritjen e pensionit për vitin 2022. Faktikisht premtimi i kryeministrit është 5%. Po. Un jam qytetar i Durrësit. Edi Rama është një deputet i jonë. Po. Është edhe deputeti Blybashi. Po, po, asë i dim këto zotri, po. To nuk duhet ta pranojnë këtë propozim. Në qoftë janë të ndershëm. Në qoftë duhet të Pra, duam që pensionit për vitin 2022 të ngrihet 5%. Po. Dhe ndihma për sa i përket vitit të ri për pensionistët të mbaz. Ai sa duhet i japin. Po do jepet ndihma. Ndihma, domethënë. Në qoftë këto 5% që ne mbajnë, atëherë ka marrë për ndihmë. Në qoftë jo, ok. Ja, kjo është ta termini. Kjo nuk mund quhet as ndihmë as diçka. E kuptova. Të mbetet për të parë, të shohim. Pa gjetur 13 do viti. E kuptova. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë me tjetrën, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. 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 Dua të flisja pak me Klodin. Klodi jam. Lodi jene, po, unë janë një qëtare nga Tirana. Urdhroni. Kemi nga të një vit e san, asë më të mëndimoni, për të marrë një certifikat të shpijës, të më thëmë. Mm-hmm. Kemi bajt disa eke noteria, dhe e sot i kam që dokumentat, i kam që. Jo, i kam quar, noteria ka detyrim që të flasë me kadastrën, se përse nuk e ka marrë, ose e ka marrë? Nuk e ka marrë, se nuk para të jo marrë juve, se kemi, më të potu të përbëm nga të dy vita. Si keni emër, Nertil, ma shno pak të emër, të lutem, atë qoj mesaj, Nertil. Unë nuk dime shkujt mesaj, të asë. Jo, i them Nertilit. Ma. Nëse më të gjonë. Ma shkruaj pak të emër, të lutem. Si e keni emër? Unë kam emër. Jo, do më thonë aplikimi. Dashamir Sula, është vla i mësë në Greqi, dhe ne... Dashamir Sula, po baba i Dashamirit. Recep. Dashamir Recep Sula. A i, do më thonë, ja ka bëtë bashkë. E, kuptova, faleminderit. Për telefonatën, kemi dhe një të fundin në linjë, Nertil. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Flisni, lutem. Mirëmëngjes. Vetëm pak shpesë, nuk kemi kohë. Doja të pyesja për këto bonuset e bebeve, kam dëgjuar në lajme dhe nuk dim ku ta aplikojnë, për ne vlen kjo apo për Kosovën? Për, si, edhe njërë? Për bebet e kam dëgjuar në lajme që mund të bëhet një aplikim fillon nga korriku deri në 10 vjetor për të aplikojmë. Si për bebet? Për fëmijët e mitur që kem jam nën me dy vajza të vogla. Po çfarë aplikimi pra? I kam dëgjuar në lajme një aplikim thotë që duhet të përfitojë fëmia në muaj 33 euro, dy fëmijë 55 euro. Nuk e di, nuk e kam dëgjuar ndonjëherë këtë. Megjithatë duhet të pyes. Në internet e jep. Po nuk e di, a e lexuat ju më tej pastaj se çfarë thoshte, se unë nuk e kam dëgjuar. Po e kam lexuar dhe duhet ta aplikosh në linkun NIP se si e kishte. Nuk e, është era e parë që dëgjoj zonjë, duhet të pyes për këtë. Mirë, faleminderit. Dakor, faleminderit ju të gjithë tjerëve që u bë pjesë e programit sot, sipërmes telefonatave dhe mesazheve që do marrim përgjigje pas programit, ne ndajemi këtu bashkë, ritakohemi në lajmet e orës 19.